Duhen nga shtypi monografia Bojkuna Antemalit e autorit Shaqir Ismaili, i cili krahas profesionit e imamit. Në vitet 70 të shekullit të kaluar, është interesuar mbi historinë e katunit Bojk, duke u përqendruar në gurët e varëve, mbi shkrimet, epitafet, në shkronja arabe, osmane, emrat e personave në shekujt 19 dhe 20, pa të cilet, si të shprehet Ismaili, nuk do të ishte mundur që të përshkruhet e kaluara e fshatit Bojk. Monografia Bojkuna Antemalit ndahet në 9 cikle, të cilat sintetizojnë në njësi dhe spikaten për informacione që jepen nga kaptina e parë, ana Amalit Krahin e veçantë etnografike, një vend të posaçëm autori u ka kushtuar rrethanave shoqërore historike, pastaj kaptina koha shkjaut së parë, lufta ballkanike 1912-1913, koha luftës së parë botërore, periudha e sundimit të dinastisë së Karagjorgjevićëve, traditat dhe adetet lufta dytë botërore për të përfunduar me periudhen pas luftës së dytë botërore. Shaqiri Ismaili shihet ka përdorur një vistër të gjerë të literaturës shkencore që ndërlidhen me temën Bosh Bojkun. Monografia Bojku mban firmën e Art Klubit të Ulqinit, edhe redaktor i botimit është Dr. Nail Draga. Pritet që monografia, si shpejti, dhe të përerohet në anë të malit.